Është padyshim një ndër artistet më solare dhe pa komplekse në Shqipëri. Është një këngëtare të cilën të gjithë e duan dhe mbi të gjitha është një vajzë që është kthyer në një emër të dashur për të gjithë publikun shqiptar. Unë vdes e kam shumë qef sepse është një fashionista e vërtetë. Është një nga ato njerëz të cilën her pas here kur nuk kam mood për të veshur dhe kur e di që në garderobë mendime do të gjendet në një gjë që ngjan stilit të saj, e hap, e shoh dhe them ok, do vishem si ajo sot sepse ka stil të pagabueshëm, apo jo. Së fundmi, ka patur edhe një projekt të ri muzikor, të cilin e ka kthyer edhe në videoklip, titullohet Hije, është një klip i shkurtër, por shumë interesant, në fakt, i veçantë, është ndryshe nga herët e tjera, e kemi parë në të gjitha format dhe tani të themi po shem në një film me metrazh të shkurtër, kështu e ka konceptuar këtë klip që ka bërë tërë. Gjithmonë e qeshur, hyn me sportivitet, siç erdhi në tavolinën tonë, na troqi vretjen se nuk i kishim më prosecco, por thjesht një gotur. Ne shqyrë bëri sefte. Jo Lida Maliqi, përshëndetje. Mirë se ju gjej. Se na erdhe. Gjithta dhe një mamë. Kënaqësi. Kënaqësi. Si është biri? Biri, mashallah, mirë. Ka nisur shkollën, kështu që edhe mami po filloi regjimin e ri tash. Po fillon regjimin, rutinën e punëve. Fantastike. Besoj se për këtë pjesën këtu e njëjta gjë. Zemër lumti. Se ne në fakt i kemi ndarë dëshmitore të cilat kanë punuar shumë ti për një projekt të cilin e kanë prezentuar pikërisht në Tring, në Mosgabohen. Jo, në një media tjetër, në Vizion. Okej, në Tring, Vizion janë i njëjti grup tjetër. Jo, jo, jo. Nuk janë, e di mirë. Kisha përshtypjen se e kisha parë veten time të transmetuar edhe në Tring përveç se po nuk është prodhimi Tring, do të sqarojmë. Absolutisht, prodhimi Vision Plus. Ta mos krijo kështu. Dilemë. Ne shkëm te ato që i di me siguri. Po po, me siguri te Visioni ka qenë. Me siguri u ndam nga Suada, sepse edhe projekti për momentin. Po, projekti për momentin ka marrë një pauzë, nuk do të thotë që nuk do bashkëpunoj me Suadën përveç se është një ndër mikeshat e mia më të afërta dhe më të mira. Pikërisht ky projekt na lidhi akoma më shumë, është shumë e rëndësishme që të kesh kimi me mikesha edhe të bësh punë të frytshme. Mendoj që ky është një sekret për gjithë ata që duan të punojnë në grup. Kur ti ke një kimi të mirë, kur ti ke besim, edhe vështirë në Shqipëri që të gjendesh mes femrash ku shtyn njëra tjetrën për të arritur qëllimin. Tani sa ka ngritur një herë nervin Suada? Jo. Ja. Wow, e di që si dhe në fakt ka qenë shumë e bukur, sepse kur ja kërkova këtë gjë, hezitonte, të më takonte personalisht. Hajtë se flasim, hajtë se flasim. Një ditë bukur i thashë, më të takohemi dhe të ndajmë. Edhe më tha tekstualisht dhe e kam vlerësuar shumë. Unë nuk dua të prish raportin ton miqësor të ndërtuar prej kaq vitesh, kështu që do preferoja ndoshta që mos ta bëjmë këtë projekt bashkë. Edhe u çuditoj tash jam te rrezik, po për çfarë do konfliktohemi ne për sa kohë ne të dyja bashk e gjejmë gjuhën e përbashkët edhe nëse do na duhet të diskutojmë, nuk shkojmë drejt diskutimit absurd, jemi të rritura, të pjekura, të maturuara mjaftueshëm. Kjo që pa diskutim do funksiononte, ashtu si ku se funksiononte. Dhe e cimë vërtet. Ka qenë super, shumë i këndë, shumë kam qenë pjesë e ti në një nga rubrinë dhe kam shumë e përën. Edhe këshu ka qenë emra të parë. Edhe për stilin, unë mendoj që ne kemi disa veshje të përbash këta. Po, së të thash për serë që më duhet frëmzim hapu në atë Instagramin të. Në, unë gjitha ashtu. Të bëni unë gjesë. Po, ashtu. Fjodora për të njerë. Unë baroj për bijuterit e Fjodora. Për se unë baroj për gjupat e lëkure se jo një. Dhe dhe me shkëmbin. Mirë, mua mbija me leverdi. Se ka një fiksim në garderobën time dhe unë të saj, më shu jemi Sergjë, shohim njëra tjetërën, diçka duam aty. Stil, në fakt, këtë e rritë atë e rritë. Të ndjekim këmë? Tani të ndjekim këmë. Po, pasi e këmë, jo të ndjekim këmë. Po, mua bedi femrash. Pyes një me këtu, filluam pyetjet. I gjenë kritika njërë? Jo, sepse mendoj që në video, klip, ndodh gjithmonë që ti merë planet më të mira, planet ku të pëlqen vetja, ku deri diku mund të kesh patur disa dubla edhe e ke hapësirën
për ta montuar ashtu sikur se do doje. Është një lloj ritaçi që bëjmë në për Instagram, në për fotot tona. I ke marrë gjërat më të mira. Outfiti dhe look-u si gjithmonë vërtet për t'u admiruar, po dhe kjo atmosfera bardezi. Atëherë, unë së fundmi po menaxhojmë nga Boss Management Company, një kompani që sigurisht më ka mundësuar këtë material të muzikor, edhe kemi në pritje edhe shumë materialet të tjera muzikore, shumë këngë. Pra dhe të rikthesh muzikës tani në kotë për. Po i rikthehem me dëshirë, me pasion, me një lloj pjekurie, edhe qëndrueshmërie, që do të thotë nëse më përpara unë hezitoja, ose deri diku më duhet ta mendoja gjatë për t'u rikthyer me këngën, tani më jo, po punoj intensivisht, kam realizuar dhe këngën e dytë gjithashtu, është gati për xhirimet e videoklipit të ardhshëm. Jam duke punuar dhe materialin e tretë, ndërkohë kam të katërt të pesë. Domethënë, të gjitha janë pra 2022. Për t'u realizuar në studio, po. Më pas duhet një proces për t'i realizuar me videoklipet përkatëse dhe më pas ëndra dëshira është që në 2023-in të realizoja koncertin recital të shumë dëshiruar prej kaq vitesh. Një album, pse jo. Në fakt, kjo do të thotë që do të kesh edhe një rikthim në skenat, po themi koncertore, dhe do të thënë se ka shumë artistë të cilët janë shumë aktivë në festivale, në skena, ka patur shumë ngjeshje këtë herë. Kjo do të thotë që po punon intensivisht që dhe të kthehesh në skenë si... Tani, në skenë herën e fundit, kam qenë prezantuese në festivalin Radio Televizion Shqiptar, kam qenë në skenë, por në një dimension tjetër. Në këngën magjike gjithashtu jam në të tretin vit që jam antare jurie. Kështu që unë jam në festival, por jo ashtë për të rikthyer në si konkurente. Sunny Hill, tipit jo, e kisha në këtë aspekt, për të rikthyer në këto lloj nivelesh, pra sepse ti me vokalin gjithmonë ke pasur një super vokal, ti vjen nga një shkollë. Po, e vërtet është, por më ka munguar programi, një program i duhur që unë ta përfaqësoj. Që të kesh këngë, prandaj po them. Sa më pranë publikut me atmosferë, unë shuhem si një këngëtare dramatike, edhe sigurisht drama queen. Dhe është balada. Dramat, po, ne pa drama ku jetojmë dot. Unë mendoj që dramat e bëjnë jetën akoma më interesante. Po, pa dyshim. Ndryshe çka film do kishte, ishte lineare, bukur. Jo, mua mendoj që dramat janë pjesë të jetës, edhe sigurisht që nëse ti i sjell në formën artistike, mendoj që gjithkush e ndjen edhe e përjeton veten në një këngë të mirë, në një material muzikor të mirë. Duhet menaxhimi, mendon që kishte ardhur momenti që ti kishe një menaxher, se duke sikur të ka futur më shumë në të borbullën e punës. Më është dashur. Mendoj ndër vite kam humbur kohë. Mendoj që në asnjë mënyrë një artist mund të bëjë gjithçka vetë. Dhe ky është problemi i realitetit edhe i industrisë sonë muzikore shqiptare. Ndryshe nga vëndi ynë fqinjë, ose nga bashka dhe tërë tanë, nga Kosova, që ata gjithmonë kanë punuar fort me menager, kanë patur stafin e tyre, ne nga kam unguar, nuk kemi patur një edukat të tilë. Dhe pa dyshim që unë tani kam hapsirat e mija për të bërë atë që ditë bëjmë më mirë, të këndoj, të krijoj, të punoj në studio me orë të tëra, por ama mos të bëj as anën regjizoriale, skenarin e një klipi, të mere me imazhin, me trukun, me lokacionet, me gjërat pa dyshim që... Ja, punë mendimin tim dhe pa dyshim që kur ulemi në tavolinë të gjithë kemi detyrat tona, por në mënyrë absolute nuk bëj atë që duhet bënte një menaxher, bëj artisten më në fund. Pas 30 vitesh. Erdhi kjo ditë më mirë vonë se kur. Gëzuar vajza. Gëzuar në ujë. Mund të themi që menaxheri ka qenë mami jot, po të kujtojmë fillimet e tua. Kemi një video. Po. Kur ke qenë e vogël, që e nisur pikërisht nga festivalet. A mund të ishte
Arta, mami Arta, një personazh që njerëzit tani e duan shumë. E duan shumë. Mund ta konsiderojmë si menaxherin tënde? Mendoj që menaxhere ditës, një menaxhere që e para më ka ruajtur shumë nga problematikat e të qenurit. Wow, zot, këtu jam 10, 9 vjet. 9 vjet. Po që atër di që në ekzibicioniste. Tu jam në festival të Shkodrës. Jam djeri kujtim a djeri. Më ka digjerizhuar prej vitesh dhe me të njëndër emblemat e muzikës shqiptare të fëmijëve. Ruaj kujtime shumë bukur. Mami pa dyshim që ka qenë unë pa... Mami nuk do isha këtu ku jam sot. Mami ka qenë një mbështetje shumë e madhe në karrierën time, në startin e karrierës sime, sepse duke ardhur nga një familje deri diku patriarkale, i mat nuk ka dashur që të këndoj. Edhe sigurisht që kur ime më pa talentin edhe në qendrat kulturore të fëmijëve më njëherë më vendosën që të prezantoja qytetin e Tiranës brenda vitit në festivalin Barkombëtar të fëmijëve dhe fitova çmimin e tërëhet. Aso koha me një këngë mjaft interesante nga kujtim nga Aleksandër Lalo. Imat i buri kusht time mëje që nëse do të vazhdoj Jonida të jetë prezente në palatin e pionierëve që në kulturët fmive aso kohë në për aktivitetet në ndryshme brënda dhe jashtë Shqipëris, duhet të shoqërosh ti, shkosh të amarësh, dhe për të ishte një punë e dytë, se sigurisht ajo linte të gjitha punët e mbazites dhe më shoqëron të mua me një pasion ndoshta akoma më të madh se që kisha unë aso kohë. Unë e përjetoja vetëm si një... Si qef, si një qef, si një dëshirë fëminore. Edhe krasë kësaj, me gjithë se studioja në shkollë muzike, më shoqëronte në për kurset e pianos, kantos, private, gjithmonë me biciklet e saj, e mbaj mënd, e kam kështu, e kam një imazh që më shfaqet gjithmonë, brava bicikletës mami, pra sakrificën e saj, që po na ndjek tani, shumë të dua mami, faleminderit. E duam gjithë, unë e duam. Se stresonoj shumë atë Instagram, jo tani i bën edhe pak vetë për sport ato. Jo si bën, mami e përkundrazi, kush e nje, Arta është një personaj shumë karizmatik, që edhe në shoqërinë e saj, e duan fort, edhe në fis, mami është nga ato gratë që kur është ajo në Terezinë vetë, i bënd të gjithë për të qeshur. Mban, është tipike nga ato gratë shqiptare që mendoj ne gjejmë pak nënën tonë, pak tezen, halën, ndoshtë ta brezit tjetër gjyshen, apo në natë të tyre. Të njojë të rrenë. Po, dhe mami është një natyrë që gjithmonë ka qënë shumë dritë për drejtë. Unë e nga smoj sepse ja ditë pikat e dokta, edhe kemi konfidencën. Dhe di që, shiko, ka ndodhë një gjë absurde me Instagramin tim, në momentin që unë postoj time më në story, qajt Instagrami me... Reagimet e vetë atë saj. Reagimet janë, do me thonë, unë kur e shikoj që më bije deri diku insajtet, tak, ndjerë mami. Qelësi suksesit. Gjithur algoritmet Instagramin. Që të rriqe mos e këputë, gjithmonë ma kërkojnë të lutë mamin. E disa njerëz më shkojnë që kemi filluar të ndjekim prej mamin. Që si hap mamit një Instagram? Jo, këtu jam të reguar e smart. Mami, e kam vetëm në Instagramin tim. Përdori për algoritmi bën numra, që nga ka fëlluar të në lodi këto ko. Në telenovelat, mirë është. Mirë. Me sa duke, është të detyruar në ndjekin e sot. Orar tërës, dhe është ajo orari. Një serialeve. Ama pikë të dobu ke babin. Babin, po. Mami, qëtë e këtë telenovela. Që gozat ne kemi babin, nuk mërzitën më mama tonë. Do shta është ai seksi kunder që... E dinë sa i duam. Babi, për më tepër, unë mendoj që, jo se është baba im, po kushdo që e ka një urti matë, babi im shfaqin mirësi që në momentin që prezentohesh me të, ka një urtësi që rralë bura e kanë, bura nga ato burat me rëtë fort, që pak egzistojnë në kove të sotme, dhe mendoj që, jo vetëm ime më, po, në fakt, jo vetëm i me më, por gjdo grua që do kishte patur një bashorci i madh do kishte qenë me fatë. Është një natyrë që ka shumë peshë fjala,
ka karakter shumë të fortë dhe mbi gjitha ka atë urtësin që nuk të detyron domosdoshmërisht apo të imponon mendimin apo konfidencën që ka njëri tolerant, ka një lloj tolerance që me të cilën ju jeni rritur dhe nëse do flisja për babin më duhet bëj një roman pastaj. Ura ideale. Muzika, vjen fakt me këtë klip, po siç e the, po punon intensivisht dhe jeni në studio për të ndërtuar shumë. Si do të jetë tani qasja muzikore? Do të vazhdosh thjesht balada apo do shkosh te ritmet? Jo, gjak kam ardhur e ndryshuar. Me këngën hije kam ardhur shumë e ndryshuar. Ndoshta në formën se si interpretoj jam po unë Jonida. Çfarë do vlerësoje nga kjo këngë, në aspektin e gjithçka, e produksionit, mënyra se si është konceptuar, regjia, gjithçka? Tani, unë nuk mund të flas dot për materialet e mia, sepse unë shikoj si krijesat e mia, dhe sigurisht që me kalimin e viteve ty të rritet më shumë përgjegjësia dhe bëhesh më kritike kundrejt vetes, ama për sa kohë mua një këngë më emocionon, më çon në atë dimensionin ku përfshihem 100% brenda historisë, do të thotë që ja kam arritur qëllimet. Pastaj feedback-u ka qenë jashtëzakonshëm. Unë rikthesha pas gati 3 vitesh, pas qasjes sime në Eurovision, kthesha pikërisht me këtë këngë. Kisha këngën që ishte bashkëpunimi me Obin, por ajo nuk ishte një videoklip. Dhe deri diku ishte një këngë që ishte mbartur prej vitesh në si pasojë pandemisë në sirtar, e bëra publike, por e dija që për sa kohë nuk isha vetë prezent. Unë e di se çfarë do publiku. Publiku do të më shohë se si jam mbyer. Po pas ka ndryshuar. Po pse si do stili jot për cilin flasim ne shumë. Absolutisht. Qi rri për krah këngës tënde, nuk diskutohet. Dhe këtu mendoj që në të gjitha dimensionet, materiali muzikor është një material që ka një orkestrim shumë të mirë, edhe jo i ngarkuar maksimalisht, teksti gjithashtu shumë i ndjerë për një histori dashurie e cila të gjitha historit e dashurisë, të vogla, të mëdha, flirte, lën një hije, lën një shenjë në jetën e çdo kujt. Aty ngelet ajo, kupton, e ke një kujtim i bukur apo një gjendje trishtimi apo qoftë edhe një gjendje ankthi apo një situatë që mund të ketë qenë edhe e sikletshme. Lë shenjë dhe ndoshta të vlen për historinë e radhës. Dhe mendoj që ndaj erdhi në formën e një filmi, edhe personazhi që ne nuk kemi dashur ta portretizonim, por i kemi vënë një maskë që ti je mbetesh nën hije, megjithatë aty mbetesh, për atë që do ta analizoj në këtë formë, se ndoshta unë po analizoj më shumë se ç'duhet. Në hije mbetesh, nuk del. Si përfaqem. Cilin do konsideroj si momentin më kulminant të karrierës? Eurovisioni? Kanë qenë dy në fakt, kanë qenë dy momente shumë të bukura. Ka qenë një moment kur unë e kam përjetuar në moshën 23 vjeçare, që ka qenë pikërisht zhanri musical, në musical. Po, mbaj mend atë musical i parë, shqiptar. Ka qenë një moment vërtet. Ka qenë një ndër musicalet. Nuk ka qenë i pari, në fakt ka qenë i dyti, ka qenë 10 komandamentet Notre Dame de Paris, histori dashurie, ku ka patur sigurisht Sidrit Bejlerin dhe shumë unë kam qenë atje në rol episodik, motra e faraonit Bitia. Pas aty pastaj ishte i dyti Romeo Juliet, musical i parë që u bë dhe i fundit në Pallat Kongreseve, ku trenet ka qenë sold out, jo në teatr. Operas, ku biletat ishin sold out në trenet, ku kemi patur një ka qenë Alban Skënderaj, po, ka qenë partner, edhe mendoj që ky zhanër mua më ka plotësuar artistikisht, sepse kam aktruar, kam kënduar, në një gju tjetër, në një gju frengjisht, ku nuk di asin fjalë, dhe më shdashur që të punoj për gati 4 muaj, me këtë projekt muzikor, teksa performoja ose regjistroja materialet muzikore, veti kisha shkruar me dorë se çfarë do të thoshte anash që të perceptoja ndjesinë.
dhe më pas edhe të aktroja edhe të kërceja. Ndaj, ai ka qenë momenti më kulminant edhe mjaft i bukur që sigurisht ka lënë shenjë në karrierën time muzikore dhe e kanë përmendur shumë pastaj dhe kur më desh të shkoja në Eurovision, gjithashtu mendoj edhe Eurovisioni ka qenë kulmi i karrierës, ku të gjithë mediat e huaja kishin informacion të detajuar mbi karrierën time muzikore, mbi gjithçka. Dinin çfarë biznesi kisha patur, ku kisha performuar, kisha bërë Romeo Juliet dhe çuditesha. Dhe i jepni një peshë të madhe pikërisht musical. Ai është edhe në kryesore pika këtë. Përveç një stili veçantë ka edhe shumë punë ai. Ka një performancë kompletuar, ajo tha aktrim, duhet të interpretojë. Është multi, domethënë unë nuk mendoj që thjesht një vokalist mund ta realizoj, apo thjesht do shumë punë, mund kam punuar me të ndjerin Gjuvanin, edhe ka qenë një eksperiencë e mrekullueshme. Shiko, Jonit, prezantuese, në fakt, këngëtare. Moderatore, se moderatore, moderatore. Mirë, mirë. Më duket si kur moderon, si kur është pak më... Festivali në shumë moshë e ke prezantuar për herë të parë. Po para jam... 7 vjetë, 7 vjetë, kjo është herë e fundit. Pastaj është herë e fundit. Fotografit e herës fundit, festivali e fundit. 6 vjetë. Po. Gjithmonë me veshjet Ardi Aslan. Ardi Aslanit. Ardin e përzihet gjithmonë. E përzihet gjithmonë në për evente shumë të rëndësishme, sepse vetëm atëherë më merr dhe Ardi Aslanin për sifër. Më thotë mos më futë në stres, të lutem më lutur që. E ti e vendos vetë, kështu që. Të mbaroj pak pyetjen që doja bëja. Pra, muzika, moderimi, moda. Kush është për ty më e preferuara që të vjen më kollaj, më natyrshëm dhe nuk të lodh fare? Po ç'pyetje është kjo? Moda. Mod, moj. Kush moj muzika? Kanga. Fjodora. Fjodora se një fjefarë. Ta qartësojnë njërë. Ta ndajnë të shafin nga shiqerë. Atëherë. Dashuria i me parë... është dhe mbetet. Ka qenë mbetet edhe du të desë me mua muzika. Pa muzikë, unë nuk du të kisha jetë. Edhe sigurisht që jo më kotë jam shkolluar, jo më kotë u profilizova në muzikën e Mirfield dhe ndoshta në atë më të vështirën sepse ne aq e kishim hapësirën kam mbaruar po so kam mbaruar kanton kam marr titullin këngëtare që do të thotë ndoshta në ditët e sotme çdo kush mund të quhet këngëtar por jam këngëtar profesionist nga ato që din të lexojnë partet edhe din t'i bjen disa instrumenteve, moda ka ardhur pasaj vetëm si pasoj e të qënurit, një vajzë me shije, një vajzë që dheri dikuma indoktrinoj publiku të qënurit ikon mode, nuk më lodhë absolutisht, më vjen organike, nuk është e ri para dolapive dhe matem se qëfar do të vesh, qëfar do të bëj, në skenë sigurisht i jap një peshë më të rëndësishme në bazë të asaj që do të performoj, në të përditshme në time që njerëzit e kanë stimuluar akoma më shumë, ka qënë vetëm si një gjë që më ka ardhur organikisht dhe e shfrytëzova duke e kriju, duke e këthyër atë në biznes, por pa dyshim që jam e bindur që nëse edhe do të bëja gabime sot në mod, apo të vishja e ca gjërat që ditë me njerëzit do a konsiderojnë prap, wow, është një pasion, është një pasion, është një dërsa në këngë jo, në këngë në muzikë jo, në muzikë është pastaj tjetër gjë, muzika është ajo që më elektrizon, që më bën të shkoj totalisht në, dhe thënë të të hera-heras të rigjej një jonit tjetër edhe të përjetoj emocione nga më të çuditshmet. Këto këmë të reja, do kemi bashkëpunime? Mhm, me ka. Mhm, mhm. Dhe tani. Sa e poshtërje? E poshtërje është për tani, do në atë është që ti. Pa i di dhe do t'i zvulloj. Ja, nuk do t'i zvulloj, do t'i zvulloj për në atë fjallë. Një do t'a tuash për ne, apo jo? Me që nëse është tua dhe këtu sot mi, kjo për gjë. Shiko, është një suportuese shumë e mirë artistëve, edhe të Kosovës edhe të Shqipërisë. Nuk e ka fare kompleks, nuk ka bërë pushtypje përpara se të shihim. Sidomos të rinjve, se ndonjëherë do të ta brezë. Kush do të jetë ky djalë i ri i cili do të ketë fati? Ky djalë i ri, ky djalë është një djalë shumë i talentuar që ka krijuar muzikën, jeton shumë larg. Johnny, në vazhdojmë. John Shahu. Johnny është një, jo vetëm një vokalist, po një djalë që unë mendoj
nuk duhet qëndroj ande jashtë, po të vinë në Tiranë, në vendin tonë edhe të sjellë muzikë të mirë shqiptare. Megjithatë, me Xhonin kemi komunikuar, sigurisht edhe nëpërmjet menaxherit, edhe kemi vendosur që të kemi disa bashkëpunime, po njëri do t'je duhet edhe me Zipo Press, sepse është një këngë që unë jam emocionuar me dëgjim të parë. Si ajo dashuria me shikim të parë. Po presi. Tani shiko, do rrim për horoskopin, por para se të besoj ke dëshirë të rish ta duam. Tjetër, kush ishte kjo? Jeta personale si po shkon? Jeta personale po shkon shumë mirë, dëgjoj. Dikur nuk mendoj që kam bërë gabim që e kam bajtur aq të hekur, dhe ashtu do vazhdoj ta mbaj, ashtu sikur se dhe u lirova një periudhë të caktuar, ku vetë kam vendosur për t'i përjetuar historitë e mia, dhe unë nuk gënjej dot, nuk aktroj dot, dhe mendoj që nëse i kam rezistuar ndër vite ekranit përvecë me artin, dhe si personazh, njërit kam vlerësuar sinceritetin tim. Ditë cilëm edhe unë si shumë vajzat të tjera, të cilat duan të jenë shumë hermetike, edhe të kema të ftotësin, por nuk jam do të tilë, sepse mendoj që një artist në gjitha duhet tjetë i vërtet. Një njëri i vërtet. Duhet tjetë një njëri i vërtet, dhe një njëri pa komplekse, një njëri që të pranojnë bitë gjitha vetën. Artist. Unë e pranoj vetën, mendoj që kam arritur një pjekuri dhe e di se çfarë dua. Ndihem shumë mirë me këtë statusin që kam. Sigurisht që dashurisë nuk i them kurrë jo, por në kohërat e sotme vështirë të besosh në ato dashuritë idealiste që kemi lexuar nëpër romane, kemi parë nëpër filma, që kemi shpresuar, që kemi parë në brezat e prindërve tanë, sepse kohët kanë ndryshuar maksimalisht. Për fatin ton të keqë, shijoni momentin, goca ne. Kemi fituar një lloj vetbesimi që mendoj gratë nuk e kanë patur më përshtatshëm. Jo, kjo është vërtet. Po ti çke më i zoj? Po çka ti e ka vetëm ato pjesë, lidhe me gjitha pjesën e formimit. Ajo na shikon me moj. Së është vetëm dhe burri që është jeta. Vetëm dhe burri, pa dyshim. Po bo burri legend. Jo, burri tjetë. Edhe kur janë burrat e mi, e mirë Fatima dhe kur ka familje të shëndetshme. Se që i me thoshte, më falni, më ndjeni, nuk e dini se është fjetur. Burin shpitë është si që mjangojt bezdis. Dhe të një ka shpia pak më shpesht. Baret, zemër sa je papsirat, sa ti je papsirat. Kur kryohet raporti ashtu toksik, pa dushim që jetojmë në një periudh ku po konsumohet gjithë shka. Ndaj me ndoj tek pavarësia e femrës, hapsirat që kryojnë në qiftet midis njëri tjetërit. Ok, shumë mirë. Të japim pak hapsirë publicitare që të mund të sjellim Meri në tavolinën tonë dhe të pyesim për horoskopin si do ta kemi fatin. E këtemi pas pak.